Parlamenti Evropian në raportin e fundit për Kosovën konfirmoi se ka ndërhyrje për dezinformim nga Rusia dhe Kina. Sipas PE-së ka rritje të ndërhyrjeve për keqinformim nga këto vende. Raporti gjithashtu I bën thirrje Kosovës dhe BE-s, që të rrisin bashkëpunimin për të luftuar fushatat e dezinformimit dhe kërcënimeve hibride në vend. Po ashtu kërkohet nga Kosova që të hetojë praninë e mundshme të grupit paramilitar Wagner në veri të vendit. Dënohet përpjekja ruse për të ushtruar ndikim mbi vendet e Ballkanit Perëndimor, me anë të shfrytëzimit të ndarjeve kulturore, etnike dhe fetare dhe destabilizimit të forcave pro-demokratike dhe shpresë shqetësim për kërcënimit hibride duke përfshirë praninë e grupit rus Wagner në Serbi. Thot Parlamenti Evropian duke shtuar gjithashtu, kërkohet nga autoritetet kosovare që të hetojë praninë e pretenduar të mercenarëve rusë të grupit Wagner në veri të Kosovës dhe shpreh shqetësime serioze në këtë drejtim për grafitin rus të Wagnerit, që është shfaqur në hapësirat publike në pjesën veriore të Mitrovicës dhe Zveçanit.